Zyrtarët më të lartë të Bruxellit, kryerët e vendeve anëtare të Bashkimit Evropian e liderët e rajonit do të mbledhen nesër në Tiranë për samitin e procesit Berlinit, samiti i parë ky prej vitit 2014, që zhvillohet në një prej vendeve të Ballkanit Perëndimor. Në këtë samit do të marrin pjesë presidenti i Këshillit Evropian, Charles Michel, presidenti i Komisionit Evropian von der Leyen, komisioneri i BE-së për zgjerimin Vareli, ndërkohë që është konfirmuar se nesër në Tiranë do të mbri kancelari i Gjermanisë Olaf Scholz e presidenti i Francës Emmanuel Macron. Presidenti Macron do të qëndrojë në Tiranë edhe të martën e do të ketë takime me presidentin Begaj e kryeministën Edi Rama, duke shënuar kështu vizitën e parë zyrtare të një presidenti francez. Samiti do të zhvillohet në ambientet e piramidës, një godinë ndërtuar për të ndëruar ish diktatorin komunist Enver Hoxha, i cili për rreth 5 dekada izoloi vendin tonë. E në ditën e ditëlindjes së tij, krerët e BE-së së bashku me liderët e vendeve të rajonit do t'i japin mesazhin se vendi i Shqipërisë dhe fqinjve tan është në Bashkimin Evropian. Samiti do të nisë punimet në orën 11:00 dhe marrëveshja e vetme që do të nënshkruhet është ajo për njohjen e diplomave për disa profesione, ndërkohë që po nesër do të inaugurohet edhe Kolegji i Evropës. Procesi i Berlinit u krijua nga ish kancelarja gjermane Angela Merkel në vitin 2014 si një mekanizëm për të ndihmuar vendet e Ballkanit Perëndimor të integrohen sa më shpejt në BE e për të forcuar bashkëpunimin rajonal. Por ky samit mbahet në sfondin e tensioneve me Serbisë e Kosovës, tensione këto që u rritën pas sulmit terrorist të 24 shtatorit. Nga Kosova në këtë takim do të jetë kryeministri Albin Kurti, ndërsa nga Serbia do të jetë kryeministja Ana Brnabić. E mbetet për të parë a do të ndihet apo jo i hona e konfliktit edhe në këtë takim. Ndërkaq nesër në Tiranë mbrin edhe kryeministri grek Mitsotakis, vizita e tij e parë kjo pas tensionimit të marrëdhënieve mes Tiranës e Athinës zyrtare për shkak të arrestimit të kryetarit bashkisë së zgjedhur Tiranës, Fredi Beleri, i cili i përket minoritetit grek.